Tek vari vëllait erdhi për ta kujtuar. Në kleqë të Malishevës, aty ku prehet dëshmori Ibrahim Mazreku, Ajshe Bytyqi lutet për shpirtin e ti. E motra kujton edhe momentin e fundit kur u pan, para se të iknin në Shqipëri. Më smromi, a ardhë me në përshëndit dhe i ka ardhë kesh pinonës vetë që me thonë, dilni se dolin krejtë. Thash Ibrahim shka ko, tha, ja vizirë dhe mjo po, hiri në fundi që në ka po në shkuz. Në në valla, unë shtu shumë, po, shka me bo. I tha, bredjoli jam, tha, ku me shku na, në unë tha, dilni, tha se, pa thujnë me shku jo në Shqipni, e na sot mujmë, kina mjë mbrojtë. Mirë po gjatë luftimeve me forcat serbe në fshatin Senik të Malishevës, Ibrahim Mazreku ra dëshmorë. Ndërsa në qastet e ti të fundit, pran ti ishte ish komandanti togut të parë, Besim Gashi. Kemi qenë në fshatin Senik, ka pas luftime shumë intenzive. Ibrahim Mazreku ka ra atë ditë, ka ndru jetë në durë të mija. Për neve ka qenë thymje madhe, sepse Ibrahim Mazreku ka qenë ndër komandantët më të dallum të njësiteve speciale të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Kurse lajmi për rënien e ti e kishte tronditur familjen e cila ndodhej në Shqipëri. Kur e nitëm për të në lajmin, na e keqë shumë, po, u duke në unë s'mi dhonë gajrethe, shuqë s'mi dhonë gajrethe, fëmive mi o thonë ju se ko Ibrahima shumë, në ko baba juj. Ibrahim Mazreku është varosur në Kleqk me ndërime ushtarake me 2 qershor 1999, ndërsa është rivarosur me 14 gusht të viti 2000 në varezat e dëshmoreve po në Kleqk.